Pse tani këto prova? Nga erdhën? Ai ka pasur prokuroria këto prova? Me sa dijon, me sa dijon nuk i ka patur. Nuk i ka patur. Por mund të them që jam i befasuar, edhe i zhgënjur njëkohësisht, që edhe mbas 12 vitesh, prokuroria nuk ka bërë përpjekjet e duhura për të siguruar këto prova. Ishin lehtësisht të gjetshme nga prokuroria, të administrueshme nga prokuroria? Nuk ishin lehtësisht, por nuk më rezulton që ata kanë bërë përpjekjet e duhura për të siguruar këto prova. Për të mos thënë tjetër që hetimi që është bërë për 20 janarin për shkak të shumë rrethanave, ne kujtojmë se si ka ndodhur atëherë. Pra çfarë presioni u vu prokurorët që jetuan çështjen, prokuroria e krimeve të rënda, prokurore e përgjithshme. Kujtoni fare mirë që nuk kishte ndodhur ndonjëherë që prokuroria lëshonte urdhër arreste dhe policia nuk i ekzekutonte. Dhe jo vetëm nuk i ekzekutonte, por dilte haptazi, bënte kashëllik prokurorit. Është një gjë e pashpjegueshme. Do sot duket të imagjinoni sot nëse një prokuror i Spakut të firmon si një urdhër ndalimi dhe drejtori i policisë Tiranë dalë thotë nuk e arrestoi filan person ose filan zyrtar ose filan boss të krimit organizuar se ti ke një lapsus tek shkresa që më ke sjell. Kjo ka ndodhur atëherë. Pra, parë në këtë kjo ishte atmosfera e përgjithshme e institucioneve. Pra, ne sot flasim 12 vjet mbrapa. Duhet vendosemi në kontekstin e kohës kur ka ndodhur ngjarja. Edhe në atë kohë, ju e kujtoni fare mirë se çfarë ndodhi nga momenti kur vran protestuesit dhe deri në momentin që doli video diku afër mesnatës. Ne pam video të tjera në qarkullim, që protestuesit ishin vrarë nga turma, që protestuesit ishin vrarë xhoxhaj me çadër, që aty kishte çadra pistolet. Pra ne pam një makineri të tërë që u vu në lëvizje për të fshehur vrasjet e vërtet, për të fshehur madje edhe kush i ka bërë vrasjet. Dhe për pastaj për në nxjerr në këtë historinë tjetër. Pse ti bëre pyetjen pse sot? Unë ke pasur më parë këto materiale apo i ke Po ti kisha patur do ti kisha nxjerr një, se kam dëgjuar versionin sot dhe edhe më duhet të... Ka shumë pyetje që duhet t'ju japim një përgjigje në lidhje me këto materiale. Bled Koka është bashkuar me ne, do mundohem pak që t'i jap një, se sot nuk është problemi të merresh të jap përgjigje me atë që ka ndodhur me nëse në mbrëmjen e 1 janarit 2011-s, duhet të jep një përgjigje asaj që kishte bërë Sali Berisha, se mos gjatë mbrëmjes, sot më duhet të jap përgjigje pikërisht spin doktorëve të Edi Ramës. Sot kam parë një sharlatan tjetër, një shqiptar i naturalizuar, e ke fjalën për zotin Golino, që ka dalë dal me versionin që sot është Sali Berisha që ma ka serviru mua këto audio, po këta edhe Sali Berishës vetë nuk i shkon kjo fantazi, do më thënë, në mëndje, po i ka shkuar këti tjetëri, dhe kjo nuk është njëri do ku do. Nga 1 janari, në 1 janari kjo ka qenë një administratori thjesht, në një media, të ku isha unë, në një media informative, lokale, se kështu e kemi pasë, nuk ishin media komtare, dhe merte thjesht rogën. Sot, kjo është pronari i një media në mes të kryeqytetit, i një godine që është më moderne sot e një televizioni në Shqipëri, janë përfituesit të asaj ngjarje, përveç atij që erdhi në pushtet, është ky tjetri që bëri miliarder sot. Zoti Bolino, dhe ky 1 minutë ta mbaroj.